Është kjo hera tre që nga shtatori këti viti që bodrumi qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Gjakov mbushet me ujë nga të rreshurat. Kjo është gjendja kësaj qendre sot pas rreshjeve të pandërprera gjatë natës së mbrëmshme. Për të parë se si qëndron situata dhe cilat janë planet e drejtorisë së shëndetësisë pas gjithë këtyre vërshimeve që u shkaktuan në këtë qendër, ne kemi pyetur drejtoreshën e këtij digasteri Adelina Sheukola, e cila nuk pranoi të prononcohej. Situatë njëjtë është edhe në shkollën e mjekësisë Hysni Zajmi. Drejtori i këtij institucioni, Gjok Tahiri, tha se vetëm një ditë më parë kishin arritur të aktivizojnë kabinetet të cilat u dëmtuan herën e fundit, por që për shkak të vërshimeve sot janë detyruar të mbyllin përsëri dhe dëmet sigurisht nuk janë të vogla. Ndërkaq në përgjigjen e drejtoreshës së arsimit Randa Kumnova Baçi, thuhet se shkolla Hysni Zajmi ka qenë planifikuar të rindërtohet sipas programit të eficiencës së energjisë nga Komisioni Evropian si donator. Projekti është dashur të fillojë që në tetor të vitit 2022, por ne nuk kemi asnjë njoftim pse ka ndryshuar kjo datë dhe pse kemi kërkuar përgjigje. Ne kemi pritur investimin nga ata dhe nuk kemi ndërhyrë deri tani. Problemi me të rreshurat dhe përmbytje në podrumin e kësaj shkolle ka filluar këtë vit pasi që vitet e kaluara ka pasur vetëm lagështi, por jo mbledhje të ujërave. Ne kërkuam urgjentisht përgjigjen e donatorit dhe nëse ky projekt do të zgjatet, ne po planifikojmë të ndërmarrim masa shumë shpejt për të parandaluar rrjedhjen e ujit, thuhet mesjerësh në përgjigjen e drejtoreshës Kumnova Baçi. Ndërkaq për të larguar ujin gjatë ditës, u pan zjarr fiksit në vend të ngjarjes.